But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? E njohë sepse ka marrë pjesë në edicionin e parë të X-Factor Albania. Stevie është vllai Olta Bokës, ku e ke Olta Stevie që s'ka ardhur sot këtu? Olta nuk ndodhet këtu sepse dëshira e saj ishte që unë të ecja me këmbët e mia dhe mos u njeha si vllai Olta Bokës. Po ti ke talent si Olta Boka? Normale, familja është. Suksese Stevie edhe nderohe familjen Boka. Përshëndetje. Stevie, një vit ka kaluar. Po. Mendon që je më në formë si vjet? Kam punuar dhe besoj se tani kam ardhur në formë. Mirë, çfarë do të ndosh? Feeling good, Michael Bublé. Okej, okay, na ndero. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze ripped in amber, you know how I feel. It's in your down, it's in your day, it's in your life for me. Fishing on the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling. Ka thënë dikush që i ngjan pak ndoshta shpat kasapit. Më kanë thënë shumë veta. Emocione që përcolle, vetbesimi që ken s'ken, gjëja shumë e rëndësishme nga unë për sot. Po. Shumë faleminderit. Nuk do të shkoj. Kush të ka eliminuar vjet? Nuk e mbaj mend mirë. Bën mirë që se mbaj mend. Okej. Okay. Mirë. Po, këngët. Faleminderit. Emocioni është gjëja më kryesore kur bie një artist, ti di ta bësh shumë bukur, jep emocion. Uroj që ta japësh edhe më shumë gjatë skenës. Shumë faleminderit. Urime. Stevie, je përmirësuar dukshëm. Kjo tregon seriozitet në mënyrën se ti se si ti ke punuar dhe po të them menjëherë një po. Faleminderit. Përshëndetje, si quhesh? Quhem Rita Konjuj dhe vim nga Prishtina. Çfarë do këndosh? Turning Tables nga Adele. Sukses. Dhe pa emocion, edhe pse ti ke zë dhe duket që ke një teknik, po nuk ishte performanca dhe dita jote sot
fatkesisht më duhet të t'jap një jo sot. Gjë e parë, kontrollin vokal, e cila normal me eksperiencë dhe me punë do ta ndjesh edhe vetë. E dyta, emocioni dhe ngjyra e vokalit që nxjerr. Unë shpresoj që do t'i marrësh parasysh edhe do t'na vish shumë më mirë, kështu që e ke një po. Faleminderit. Okej. Ajo çfarë unë dua nga ty është që ti të vish më ngrohtë, më me emocione, gjë që nuk e mora nga ty. Megjithatë, shpresoj ta marrë në të ardhmen, nga unë kem një po. Unë mendoj që duhet i pjekësh gjërat më mirë me veten, kështu që po të them mirarsh vitin që vjen.